Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla, së bashku me kryetarin e bashkisë Belsh, zotin Arif Tafani, inspektuan ditën e sotme rekonstruksionin e qendrës shëndetësore Belsh. Rekonstruksioni i qendrës shëndetësore Belsh është një investim nga Ministria e Shëndetësisë në kuadrin e 300 qendrave shëndetësore në të gjithë vendin. Kjo qendër e ka filluar rekonstruksionin që para 8 muajsh dhe është drejt përfundimit. Aktualisht ajo është duke pritur që të kryet mobilimi plot me mobilje dhe pajisje të zyrave. Duke qenë një qendër e rëndësishme në bashkin Belsh dhe për njësitë që mbulon kjo bashki, ajo ofron shërbimin e pandërprerë të urgjencës, mjekun e familjes, kujdesin ndaj nënës dhe fëmijës dhe vaksinatorin. Prezantimi i qendrës shëndetësore nga drejtori i saj doktor Erion Gjoshi, nën prezencën e kryetarit të bashkisë dhe sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste Tauland Balla. Qendra shëndetësore shërben me orar të pandërprerë, 12 orar të 24 orësh. Kemi urgjencën që bën pranimin për të gjithë zonën e Belshit, pavarësisht të qendra shëndetësore. Urgjenca urgjent 24 orë, 24 orësh. Super. Në qendar në turnë 12 orarshe, në pak të në shërbimin që bëjmë, por është 24 orë pa pandërprerje, dhe i ofron shërbim të gjithë bashkisë Belsh, përfshi dhe disa rrethina të të peqinit, të rikut, që parekilën dhe të kushovët dhe e diku për pasere, historie që në rësë. Aftalisht, ambjetet e mjekësis familjare janë në 4.2, dhe sa shërbimi urgjensës, vaksinatorët dhe konsultorit të misë janë në 4.2. Ne jemi ende në fazë mobilimi, pra ndaj një pjesë, po e kemi ndarë në 2 grupe qendrën, kjo është pranimi i vizitave, ndërsa dera në krahë, ata përdoret për vaksinimet. Belgji është destinacion turistik. Dhe si tjel, në duhet që të hecim shumë shpete me operatorët turistik të Belgji, pra që janë hotele, restorante, sepse oferta jonë do tjetë që këto muaj pakët, që i bje edhe qershorin dhe kovriku me duhet të shfrytëzojmë të Belgji. Unë e di që gushti bje pak, edhe për shkak se gjithë drejtonë drejt jugut ose drejt pajtetit, dhe unë gjithë rastin që falenderoj gjithave për gjithë punën e shkëlqyrë që kemi bërë, sepse në fundit jeni ju ata që dhe kolegët që kolegët tuaj në gjithë Shqipërinë që arritëm që ne të jemi në këtë situatë. Natyrisht ishte procesi vaksinimit ishte shumë krucial në të fitoren e kësaj lufte, por natyrisht pa punën tuaj kjo nuk do të ishte betejë më dyshe. Shohim që bajo, zë në bajo dhe kemi probleme në shqiptarë. E i bëjmë gjitha të bajo që dëmë. Ambjente kam bërë në kushte shumë të në optimale, ka një presim dhe që të mobilohen të plota, sepse në pjesë e mobilimit të shajnë nëzumër, pa këtë pra ambjente të mjëgët të familjet, dhe sa ambjente të statë në shpesë e një një Kemi marrë e me qenës shëndësore të shabë e rësirës. Ako e njështë që qenës shëndësore e Belshit në të nëndë të një të njërësi. Dhe sa shërbimin në urgjente, se pandër prejtë në për qënë kartin e Belshit. Të gjithë mi e këtë e ndruar pra në njësive, pra në qenës shëndësore në Vasë, Kjerë, Skajan dhe Greka, me turën e ditore të përsaktuar bëjmë shërbim të motorar pra në qenës Në rrasë të atër kanë urgjenta, në rrasë të kemë? Nëse një panorë nga Greka, në bje 127. Po. Kjo pëllohet nga qëndra shënësore? Kjo pëllohet nga këtu. Nga qëndra e 127 të Tiranë, një ofton ju. Po. Edhe ne më dhe ju shkone e mërë, bëmi dreshtimin paraprakt. Osta e qënë e rëvësa. Po, në që se dhe në vërshme për në rëvësa. Ajtë nuk dhe për të një dhe me ambulantën e re, ne kemi kushtë optimale Qenë shëndësore re, ambulanca re, stati duke. Shumë faleminderit. Mund të bëj.
Për të dytin vit radhazi është zhvilluar në qytetin e Elbasanit panajiri i punës dhe i studimit. Si qëllim, ky panajir ka njohjen e të rinjve, kryesisht të gjimnazistëve dhe studentëve, me mundësitë reale që ofron tregu i punës. Sa i takon gjimnazistëve, ata thonë se synimet e tyre në ciklin e dytë të studimeve shkojnë drejt degëve të mjekësisë dhe inxhinierisë, pasi këto janë të vetmet që mund t'ju ofrojnë një vend pune në të ardhmen. Jam interesuar për inxhinierinë dhe kam vërtet qejf. Edhe Universiteti i Elbasanit kam dëgjuar që ka një 2 vjeçare për inxhinieri dhe mund të vazhdoj atje. Ne kemi qendruar për biologji, ne kemi për degën e mjekësisë. Por edhe më pëlqen të ndihmoj njerëzit, të sëmurat. Sa i takon edhe zgjedhjeve të degëve në Universitetin e Elbasanit, konfirmohet se degët e mjekësisë zvijojnë të jenë prioritet. Ajo që ka rënë nga froni është mësuesia, shkak mbetet vendosja e mesatares. Vitet e fundit është kthyer shumë vëmendja profesioneve të rregulluara, sidomos ato që ndiqen pranë Fakultetit Shkencave Mjekësore Teknike, pra infermieri, lokopedi, fizioterapi. Dhe për hir të vërtetës, të gjithë kuotat që planifikohen për programet e studimit të fakultetit zaurohen totalisht. Në fakt, për shkak të mesatares së lartë, mund të riskojmë plotësimin e kuotave për këto programe. Ky panajir po ashtu u vizitua edhe nga Ministri Arsimit, Sportit dhe Rinis, Evis Kushi, e cila u shpre se ky panajir është një mundësi shumë e mirë që të vendosen kontakte mes të rinjve dhe biznesit. Unë e falenderoj dhomën e tregtisë industrisë për këtë bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, për organizimin e këtij panajiri në qytetet kryesore të vendit, jo vetëm në Tiranë, por dhe këtu në Elbasan, ashtu sikurse edhe kryetarin e bashkisë që mbështeti fuqimisht këtë projekt. Është në interes të gjitha palëve, është në interes të rinjve në rrugë të parë që të njihen alternativa të punësimit, është në interes të kompanive për të punësuar të rinje të reja, energji të reja, të diplomuar sipas programeve më të mira, më të fundit, për shtaten me nevojat e tregut të punës, është në interes edhe të universiteteve sigurisht, sepse kanë sjell këtu gjithë ofertën e tyre për programet e studimit që ofrojnë, ashtu si kurse për maturantët që janë në momentin kritik të vendimit final për të zgjedhur programin ku do të studiojnë. Nga ana e tyre, bizneset pjesëmarrëse në panajir më së shumti prezantuan produktet, por pa pasur oferta konkrete për punësimin.